Akademia e Shkencave dhe Institucionet e Kulturës po e harojnë 450 vjetorin e lindjes së Pjetër Budit dhe e shtëpinë e tij. Ndërsa drejtori i Qendrës së Studimeve Budi, Behar Gjoka, me Shoqatën Kulturore të Matit e përkujtuan me aktivitete, ndërsa kryen më parë vizitën në shtëpinë e Budit. Shkuam në Trojet ku ka le Budi, pavarësisht njohjes që kam për veprën e Budit, për gjithçka të tij, diçka për sërim nga. Ishte ajo që quhet kontakt shpirtëror. Ishte ajo me thanë që quhet nevojë e komunikimit, të thosha të pandërprerë me këtë vlerë kombëtare të gjuhës, të kulturës, të besimit. Në shtëpinë ku para 450 vjetëve lindi Pjetër Budi në gurt të bardhë të Matit, ende ka trashëgimtar. Pas ndërrimit të fesë nga katolik në musliman, u quajtën Bode. Zonja e shtëpisë, Sofia, është e vetëdijshme për vlerat e Budit. Kanë, njështu si kur thonë, gjerman kanë qanë, kanë filmu këto për jashtë, kanë hikë, kanë, po, ka 2 vjetë, 3 vjetë këto prasë. Shtëpia e Budit e shpallur monument kulture në vitin 1966, nuk duhet të ishte rinovuar me tavan plastik e dysheme me plaka. Bodet ndërhyjnë për nevoja jetike, sepse këtu nuk vjen askush nga Instituti i Monumenteve të Kulturës për t'i orientuar. Jo shumë larg shtëpisë së Budit, gjenden 10 monumente të kulturës, ura, kisha, varre të lashta, të lëna pasdore. Behari, që jo bët piknisi e kësaj pune, si dëmerin gjarë. Gëzuar 450 vjetorin e lindjes Pjetër Budi, letë jetë 2016 viti ytë. Shtëpia dhe kaldrëmi ku ka shkelur këmba jote është ende aty, si një apel kundër degradimit të këtij monumenti.